Të gjitha falënderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhruar, Zotit të vetëm të gjithësisë. Allahut Azza wa Xhel që është një i vetëm dhe i pashoq, i cili na është prezantuar në Kur'anin famullart si Zoti i vetëm i gjithësisë që nuk ka shok. Dhe që shirkun Allahu subhanahu wa taala nuk e fal. Nëse njeriu vazhdon në rrugën e shirkut dhe vdes mushrik. Pra duke menu, apo duke besu, apo duke adhuru, dikë tjetër posë Allahut Azza wa Xhel. Njerëz të cilët janë të zhytun në vorbullat e kësa jetë dhe menojnë se riskun ja ka në dorë dikush, ujin e ftyrës ja ka dikush tjetër, lidhjen, punën, angazhimin, ata që harrojnë Zotin një, edhe ja dorëzojnë zemrën edhe mendjen dikujt tjetër, apo interesave të kësaj bote, apo faktorve të jashtëm të jetës së tyre, në fakt, përpëliten në vorbullat e shirkut. Edhe shirku, sikur se e mëson Hazreti Lukmani, alayhi salam të birën e tij, inna shirka la dhulmun adhim. Me të vërtet, shirku është një zullum i madh. Pastaj të gjitha salavatet dhe selamet të mate për zemër të, ja dërgojmë pejgamberit ton, alayhi salatu wa salam, Hazreti Muhammedit, që u dërgua mëshirë për të gjitha kërjesat. Dhe që i lutej Allahu subhanahu wa ta'ala dhe thoshte, Allahumme, o Zoti im, unë dëshmoj se ti je Allahu, Zoti i vetëm dhe i pashoq, të dashtun dhe të shtrejtë. Sureja Ikhlas, të cilën ne e lexojmë vazhdimisht në namazet tona, e lexojmë kur bëjmë një hatme, e lexojmë për bereqet, e lexojmë për sevap, e lexojmë për, ka emrin Suretul Ikhlas. El Ikhlas rëndohet në gjuhën arabe është sinqeriteti. Insan mukhlis, njëri i sinqert. Mirë po, pse ka kjo sure emrin Ikhlas? Ikhlasi çfarë është? Është ma e pasërta e gjanave nga çdo hile. Është largimi nga syfaqësia në adhurime. Është ajka e çdo gjaje. Është ma e përzgjedhuna e gjanave. Ikhlasi është ajka, esenca, thelbi i çdo gjaje. Allahu subhanahu wa ta'ala na e mëson këtë sure të shkurtër, për të cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam thoshte se është 1/3 e Kur'anit, si për të në thanë që pastrojeni zemrën tuaj dhe mendjen tuaj nga çdo pluhur dhe nga çdo hile dhe nga çdo syfaqësi dhe nga çdo dyshim, sepse nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Atë ta adhuroni edhe pas dritës së tij të shkoni të dashtun dhe të shtrejt. Mësojmë nëpërmjet kësaj sure e mubarake se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, një zot i vetëm, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Dëshmia e këtij islami, pasaporta e këtij islami, nisme e shëhduan la ilaha illallah. Unë dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Mirpo a dëshmojmë ne hak se Allahu është një zot i vetëm dhe i pashoq? A dëshmojnë veprat tona se ne me të vërtetë besojmë se ka një zot dhe ky zot është Allahu Azza wa Xhel? Kur na hin frika për riskun, kur na hin frika për punën, kur na hin frika për çdo gjë që ndodh për rreth nesh. Një Zot që jep jetën, një Zot që ka paracaktuar riskun dhe çdo gjë për gjithë secilin prej nesh. Një Zot që sheh edhe ndihmon, sheh edhe besimtarin, sheh edhe munafikun, sheh edhe jo besimtarin, sheh edhe zullumqarin. Dhe çdo gjë e ka me drejtësi, dhe askujt nuk i ban pa drejtësi. Një Zot që ndihmon çdo gjë. I thoshte Hazreti Musait alayhi salam dhe Hazreti Harunit, shkoni sepse un jam me ju. Un ndihjoj edhe shoh. Shkoni tek faraoni, do mos mendoni se jam vini vetëm. Un jam me ju. Ha. A mundemi ne me eni pranina Allahut Azza wa Xhel në jetën tonë të përditshme? Teksa përballemi me frikrat e jetës, siç Hazreti Musa alayhi salam me Harunin frikësoheshin nga ajo se çfarë mund të ndodhte nga e keqja e faraonit. Kemi nevojë që siç ndiqon te Hazreti Musa këtë thanje të madhe të shenjt, shkoni sepse un jam me ju. Ndiqoj edhe shoh. Kemi nevojë që edhe ne përball rrëmujave edhe zamallahisë në të cilën përpëlitet jeta ajon me i than vetes e ezber përpara se Allahu është me ty. Mirë po a jeti me Allahu? Allahu Azza wa Xhel, i cili është i pari pa fillim, është Imrami pa marrim. Në dorën e ti është çdo gjë. Është ai që zjarrit të Ibrahimit alayhi salam i hoqi vetin ndjegëse. Është ai që
Jonuzin alayhi salam e shpëtoi në errësirat e frikshme, e thuj të tmerrshme në barkun e Hutit. Është ai që Hazreti Musa alayhi salam i tha, godite detin me atë bastunin tan dhe ai u hap dhe u bar rrug për të kalu Hazreti Musa dhe besimtarët dhe për të mytë në te zulumqarët që e ndiqnin Hazreti Musen, ata që ju printe faraoni, të cilin Allah subhanahu wa ta'ala me këtë rast e bani shemull dhe e bani ibret për kret njërzin dhe në ditën e fundit. Ky Zot i cili kur të urnon për diçka zbatoje atë, sepse nuk të urnon vetëse për të mirën, dhe që kur e sheh sinqeritetin tanë edhe përkushtimin tanë, as thika ma e mprejt nuk pret ma siç nuk preu thika Hazreti Ibrahimit alayhi salam Ismailin e dashtun alayhi salatu wasalam. Ky Zot është Allahu i madhruar i cili e shpëtoi robin e tij të mirë Hazreti Isa alayhi salam nga pabesia e Juda Askariotit edhe jo besimtarve që donin ta vrisnin të shëmbulltyrën e pejgamberit e vendosi në fytyrën e tradhëtarit të tij Juda Askariotit i cili më pas edhe u kryqëzua dhe vdeq në kryq. Ky Zot Allahu i madhruar është ai i cili pejgamberin tonë alayhi salatu wasalam e mori natën në një hark të ngushtë kohor nga Mekka drejt Beti Maqdisit dhe prej aty drejt hapësirave qiellore në një mrekulli të jashtëzakonshme, ndër më të mëdha të historisë së njerëzimit, natën e Isra's dhe Mi'rajit, dhe kur u kthy, Hazreti Aisha thotë, akoma shtrati i tij ishte i ngrohtë. Allah, Allah, për sa momente e ka kryer atë? Mirë, po sa mësime ka Isra'i dhe Mi'raji? Libra janë shkruar për ato dhe vazhdojnë të shkruhen. Allah subhanahu wa ta'ala, i cili në Zanafil dhe në krye të Herës e krijoi Hazreti Ademin, njeriu në parë, babën tonë të madh. Nga çfarë? Nga dheu, nga balta, pa nan, pa bab. Allah subhanahu wa ta'ala, i cili nanën tonë të madhe Hazreti Havan e solli në këtë botë nga brinja e të shoqit. Allah subhanahu wa ta'ala që i fali virgjëreshës Meryem alayha salam, një djalë të pastër edhe një fëmijë të bekuar Hazreti Isa alayhi salam, të cilin e përzgjodhi për të qenë pejgamber prej pejgamberëve të tij, dhe të cilin e shpëtoi nga kthetrat e idhujtarisë dhe femohimit dhe e ruajti ashtu të gjallë për të rikthy dikun nga funi i jetës së kësaj bote kalimtare. Allah subhanahu wa ta'ala, hej, po flasim për Zotin e gjithësisë, që ka në dorë gjithçka, edhe ti frigohesh? Nga çfarë frigohesh? Allah azza wa jall që i dha qetësinë edhe sigurinë pejgamberit ton alayhi salatu wasalam kur ishin në atë shpellë të vogël, saqë Hazreti Ebu Bekri dridhej nga frika se po t'i shihnin, do t'i vrisnin, dhe i thoshte, la tahzen, inna Allahe ma'ana, mosu mërzit, mosu të shpëro, se Allahu është me ne. A keni menu për pak sa me i mjë sy dhe me thanë, po una jam me Allahun, po me mua është Allahu, po me ne është Allahu, i cili thot në Kur'anin familart, in të nësurullahe jenë surukum, nëse ju e përkrahni fejna Allahu dhe jeni besnik të saj, a ju përkrahi ju dhe është me ju, edhe nëse Allahu është me ne, kush mund me dalë për para nesh? Dhe nëse Allahu subhanahu wa ta'ala është me mu dhe me ty, në punën tonë, në përditshmërinë tonë, në angazhimet tona, në projektet tona, kush mundet me na dalë përballë dhe me ja pas frikën? Prandaj besimtari është i fortë. Është i fortë, më i fortë se tarraboshi. Dhe është i qëndrueshëm, saqë edhe po të hidhet në zjarr si Hazreti Ibrahimi alayhi salam, dhe t'i vi Gjibrili dhe t'i thot, a ke diçka nevojë për mua? I thot, nuk kam nevojë për ty asgjë. A ke nevojë diçka për Allahun? I thot, dija e ti, për gjendjen time, mjafton që unë mos t'i lutem ati për asgja. Allah azza wa jall e din se për çem duke hodhën tu hedh në zjarr. Nëse don Allah azza wa jall që unë më ushkri për dashninë e ti, e le të shkrihem. E nëse don më mshpëtu, kam mshpëtu. Ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ja hoçi vetin djegse e zjarrit. Po sa zjarre na rrethojnë ne sot si individ, si shoqëni, si komunitet musliman,
A e kemi ne besimin që me qëndru me dignitetin dhe kërnarin ton islame, jo me umbështet në paterica të kalbura, jo me umbështet ku nuk duhet me umbështet muslimani, por me thanë la ghalibe illa Allah. Triumfi është ndorë në Allahu dhe askush nuk e kalon atë çfarë ka përcaktuar Allahu subhanahu wa ta'ala. A kemi ne këtë besim dhe këtë aftësi për me e dëshmu besimin tonë në këtë formë, me këtë ikhlas, me këtë pastërti, me këtë sinqeritet, si që ka emrin edhe kjo sure e vogël e Kur'anit familart, që të kësa të themi, kul hu Allahu ahad, duhet me udridh toka në cilën e ecim. Kur të themi, nuk thuaj, Allahu është një, ti duhesh me kenë njeriu ma i fort dhe ma krenar i botës. Të dashtun dhe të shtrejtë. Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili i dha Sulejmanit alayhi salam aq pushtet, zemrëtni dhe aftësi sa nuk i dha askujt tjetër, as para tij as pas tij. Komunikonte me kafshët, me shpendët, deri bubreca e vogël, teksa kalonte Hazreti Sulejmani alayhi salam me ushtrinë e tij, e ndëgjoi i dërguami Allahut bubresën duke i thënë shoqeve të saj, vraponi, se po ju shkel Sulejmani me ushtrinë e tij dhe qeshi duke e falendëruar Allahun subhanahu wa taala. Allah azza wa jall, krijuesi i gjithësisë, i cili ka në dorë çdo gjë. Edhe kur të doj diçka, thot bëhu dhe ajo bëhet. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam i mësoi një prej djemve të rinj, si këta djel moshat Allahu i ruaj dhe begatoft. I mësoi djalit të agjës së tij, Ibn Abbasit, e kishte me vete në kal, i tha ja bunej, o djalim, pra ose djalosh, dije, nër të tjera, dije se krejt bota po të mblidhen për të ba diçka që nuk e ka shkruar Zoti për ty, nuk e bajnë dot atë. Dhe dije se gjithë bota po të mblidhen për të pengu diçka që Allah azza wa jalla e ka shkruar për ty, nuk e ndalojnë dot. Merë një mrapsht të gjithë ata të cilët i kanë shpallë luftë Zotit, me ignorancën e tyne, me dijen e tyne, me hipokrizinë e tyne, hiç problem nuk ka shkuar për ne. Merë një mrapsht të ju, kthe një mrapsht, edhe mos u tut një fare, sepse besimtari është i fortë dhe është krenar. Ai që na donë për hirtë Allahut, dhe ashtë që e dum për hirtë Allahut, dhe jashtë kësaj mardhanje, nuk kemi kontakte dhe mardhani me askën në botë. Dhe të gjithë shumëzohen me zero, nga ma i madhi tek ma i vogli. Kur e duam dikën, e duam për Allah, dhe kjo na shërben këtë botë dhe në ahiret. Edhe kur nuk e duam dikën, nuk e duam për Allah, edhe kjo na shërben në këtë botë dhe në ahiret. Edhe jashtë kësaj është një zero e madhe, kushdo qoftë. Dhe sa do i madh që ti duket vetja, se në vetvete, në fakt është një zero shumë e vogël. Të dashtun dhe të shtrejtë. Në përfundim të këtij mesazhi dhe kësaj hutbeje, i lutem Allahu subhanahu wa taala me na forcu në këtë besim. Ajeti më i madh i Kur'anit famëlar, cili është Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu është ai që nuk ka zot tjetër përveç ti. El hayyul qayyum, që është i gjallë, është i përhershëm, është fuqiplot. Për kujt frikohesh për subhanallahu? Ti ke lidhje me këtë Zot, këtë beson, këtë adhuron, ati i nënshtrohesh, edhe frikohesh, për kujt për frikohesh? Allahu subhanahu wa ta'ala, për të cilin pejgamberi alayhi salatu wa salam thot, men qale la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Ai që thot la ilaha illa Allah, pra me bindje, me zemër, me krenari, me dinjitet, me bindje të plot, dakhala al-janna, ka për të hyrë në xhennet. Allah subhanahu wa ta'ala, i cili urdhon në Kur'anin famëlar dhe thot, wa ilahukum ilahun wahid, Zoti juaj është një Zot i vetëm. Pse më i bash shirk Zotit? Pse më mendu se të mirën atë keqen na ka dikush në dorë? Krejt jemi robë të Allahut azza wa jall, prej të më i madhi të më i vogli. Dhe nuk e dim se kush peshon maran tek Zoti i gjithësisë. Rubba ash'atha aghbara law aqsama 'ala Allahi la abarra. Thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, nëse shikoni një të shpupurishun floksh, e të pluhurosur, që po të kërkoj prej Allahut, Allahu ja pranon ati. E mos mendoni se besimi është me kollarisje, me parfumosje, me
E, kolarisemi, ne lahemi, e parfumosemi, e pa tjetër. Po e përsymi faqet kujt. Të dashtën dhe të shtrejt. I lutemi Allahut Azza wa Jall, me na ulzu drejt ma të mirës, dhe me na ba për e tyne që e ndigjojnë fjalen dhe veprojnë ma të mirën e saj, që e lexojnë surën Kul huwallahu ahad me pastërti dhe sinqeritet dhe marrin prej saj frymëzimin për të jetuar me sinqeritet dhe pastërti dhe me krenarinë e besimit dhe dinjitetin e tij. Allahu ju dashur dhe ju beqatoft. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ah, jalla.